رضي الله عنه كترغور سيد رغور الله صلى الله عليه وسلم كثان إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين Kur vjen muaj Ramazanit, hapen dyert e xhenetit, mbyllen dyert e zjarrit dhe lidhen shejtanët. Këtë hadith e sjell Buhariu dhe Muslimi në dy sahihat e tyre. Sipas një varianti tjetër të këtij hadithi në surën e Tirmidhiut dhe sahihun e Ibn Khuzaimes, sillet se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë Idha kana awwal laylatin min Ramadan Kur vjen nata e par e Ramazanit Idha kana awwal laylatin min Ramadan Futtihat abwabu l-jannah Falem yughlaq minha babun Wa ghulliqat abwabu l-nar Falem yuftah minha babun Wa suffidat ish-shayatinu Wa maradatu l-jinni Kur vjen nata e parë e muajit Ramazanit, hapen dyert e xhenetit dhe nuk mbetet asnjë derë e tij e mbyllur. Mbyllen dyert e zjarrit të xhehenemit dhe nuk mbetet asnjë derë e tij e hapur. Dhe lidhen shejtanët dhe rebelët e xhinve. Wanada munadin ya baghi al-khair aqbil wa ya baghi al-sharr aqsir. Dhe një thirrës, domethënë një melek thret O ti që kërkon të bësh punë të mira, eja, sepse kjo është koha, dhe ej ti që kërkon të bësh punë të këshia, hiq dorë, sepse kjo është koha të ubes, nuk është puna, koha e punëve të këshia. Walillahi fihi utaqa'u, wa dhalika kulle lejla. Dhe në çdo natë Ramazanit, Allahu i lartësuar, liron njerëz nga zjarri i xhehenemit. Sipas transmetimit që ka sjell An-Nasa'i në surën e tij, profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Etakum shahru Ramadan, shahrul mubarak, faradallahu alaikum siyama." Ka ardhur muaji Ramazanit, një muaj i bekuar. Allahu ka bërë detyrë agjërimin e tij. Tuftahu fihi abwabu s-sama' Në të muaj hapen dyert e qiellit Wa tughlaqu fihi abwabu l-jahim Mbyllen dyert e zjarrit e xhehenemit Wa tusaffadu maradatu sh-shayatin Dhe lidhen rebelët e shejtanëve Wa lillahi fihi lejlatun hiya khairu min alfi lejla Men hurima khairaha faqad hurim Allahu ka caktuar një natë në këtë muaj, e cila është më e mirë se 1000 muaj. Kush privohet nga mirësia e kësaj nate, ai është i privuar nga mirësia. Pra solla transmetimet e këtij hadithi në librat e hadithit. Ky hadith përmend disa mirësi të muajit Ramazanit. Tregon atëhere vlerën dhe mirësin e muajit Ramazanit. Një nga mirësit e Ramazanit është hapja e dyrëve të gjennetit, mbyllja dyrëve të zjarët të gjennemit dhe lidhja e shejtanëve. Një mirësit tjetër është lirimi i njerëzve nga zjarët i gjennemit. Gjennetit dhe gjennemi janë të kryuar. Gjeneti i ka 8 dyër, nërsa zjarë i gjehenemit i ka 7 dyër. Të 8 dyër të gjenetit në këtë muaj hapen, dhe nga ana tjetër të 7 dyër të zjarë të gjehenemit në këtë muaj mbyllen. Shpjeguesit e hadithit përmendin se në kohët e mira, si që është muaj Ramazanit, Mirësi robërve të ti Dhe nga mirësit e muajit Ramazanit është Hapja dyrëve gjenetit Mbyllja e dyrëve të zjarët të gjehenemit Dhe lidhja shejtanëve Për shkak të punëve të mira Që bëjnë njerëzit në këto kohë të mira Kohë të veçuara Knaqet Allahu Dhe si rezultati knaqes Allahut Vjen
hapja dyrve të gjennetit, mbyllja dyrve të zjarët të gjehenemit dhe lidhja shejtanve. E përmendë dhe pak më përpara që gjenneti dhe gjehenemi si pas të hadithi janë të krijuar, ekzistojnë dhe janë të krijuar. Në këtë muaj, duke qenë se dyrët e gjennetit janë të hapura dhe dyrët e zjarët të gjehenemit janë të mbyllura, besimtarët kanë mundësi më të mirë të shpëtojnë nga zjarri i xhehenemit dhe ta fitojnë xhenetin. Prirje dhe mundësitë për të kryer detyrat, për të bërë punët e mira në këtë muaj janë më të mëdha. Allahu na ka favorizuar dhe na ka dhënë mundësinë që të fitojmë xhenetin në këtë muaj, të shpëtojmë nga zjarri i xhehenemit. Por në mënyrë që robi të fitoj këto mirësi, duhet që ta mbush, duhet ta përmbush agjërimin ashtu siç duhet. Pasi ka njerëz të cilët edhe pse vdesin në këtë muaj, nuk e fitojnë xhenetin. Dhe shkojnë zjarrin e xhehenemit, siç janë kafirat. Mirësinë e këtij muaji e arrin ai që respekton këtë muaj, që e madhëron të muaj, beson në Allahun, beson në premtimin e Allahut, i kryen detyrat e fes, namazin, e agjëron Ramazanin. Detyrat nuk arrin mirësin e këti muaj të bekuar, qoftë edhe nëse vdesin në këtë muaj. Ibn Taymija ka shpjeguar se për kafirat, nuk hapen dyrët e xhenetit, nuk mbyllen dyrët e zjarrit, dhe shejtanët nuk janë të lidhur për ta. Edhe ata që kryen ca punë që i kanë kafirat, ata musliman që kryen ca punë të cilat i kanë kafirat, për shembull nuk i nështrohen Allahut përmes namazit, nuk e agjërojnë Ramazanin, kryen gjunahe, nuk ruhen nga gjunahat e gojës, nuk e respektojnë që duhet shejtërinë e Ramazanit. Pra edhe këta njerëz rrezikojnë që të mos arrijnë mirësinë që përmendet në këtë hadith, që të shpëtojnë nga zjarri i xhehenemit dhe ta fitojnë xhenetin në këtë muaj të bekuar. Mbase, sipas shpjegimit të dietarëve, shejtanët nuk janë të lidhur për ta. Si pas në shpjegimit të djetarve, shejtanët janë të lidhur, por për ata që respektojnë si shduhet muajin e Ramazanit. E kryejnë ibadetin e agjërimit si shduhet. Ndërsa për ata cilët nuk e respektojnë si shduhet këtë muaj të bekuar, ka mundësi. Pra si pas në shpjegimit të djetarve, që shejtanët të mos jenë të lidhur për ta. Kështu që profetit sallallahu alaihi wasallam i ka përmendur të mirësi të këti muaj të bekuar për të nëzitur, që të agjërojmë Ramazani si që duhet, që të kryem dhe tyrat, të ruhemi nga gjunahet, dhe të kushtohemi Allahot me bi i badet në të muaj të bekuar, që shkëtojmë nga zjarë e gjehenemit dhe të fitojmë gjennetin. Shejtanët ekzistojnë. Gjindët, bota e shejtanëve dhe e gjindëve ekzistojnë, si që mësohet në këtë hadith e profetit sallallahu alejhi wasallam, por edhe në shumë argumente të tjera. Shejtanët dhe rebelët e gjindëve mund të lidhen, se si atë e di Allahu subhanahu wa taala, si kurse mësohet në këtë hadith. Një nga mirësitë e Allahut është fakti që në këtë muaj, në muajin Ramazanit, lidhen shejtanët, dhe ndikimi i tyre ndaj bijve të Ademit dobësohet. A lidhen të gjithë shejtanët apo lidhen vetëm rebelët e tyre? Sipas i transmetimi, lidhen vetëm rebelët e shejtanëve. Allahu na thua e di më së miri. A lidhen shejtanët për gjithë njerëzit apo lidhen vetëm për besimtarët e mirë, të cilët respektojnë këtë muaj dhe i kryejnë detyrat ashtu siç duhet, në të e ruajnë nga gjunahet? Ka dy mendime të dietarëve. Ka mundësi që shejtani të lidhë vetëm kundrejt besimtarëve të mirë. Gjithsesi, ekziston dhe nefsi që është i prirur për keq dhe që nxit njeriu për keq. Nëse shejtanët janë të lidhur në këtë muaj, sikur se kuptohet në hadithi, njeriu të mos mendojë se nuk bie në gjunahe,
nëse nuk ruhet, se mund bjerë në gjunahe për shkak të nefsit. Nefsi që është i prirur për keq, e nxit njeriun për veprimin e gjunaheve. Prandaj ka dhe muslimanë të cilët nuk ruhen nga gjunahet në këtë muaj, nuk i kryejnë detyrat e fesë ashtu siç duhet. Në këtë muaj të begat, Allahu i lartësuar liron njerëz nga zjarri i xhehenemit. I pranon lutjet e besimtarve. Në hadithin që e përmenda, profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë në çdo natë Ramazanit Allahu i lartësuar liron njerëz nga zjarri i xhehenemit. Sipas një hadithi tjetër, profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Walillahi fihi utaqa wa dhalika 'inda kulli fitr." Në çdo kohë iftari Allahu i lartësuar liron njerëz nga zjarri i xhehenemit. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ka treguar se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Inna lillahi utaqa fi kulli yawmin wa layla", yani min Ramadan. "Wa li kulli muslimin fi kulli yawmin wa layla da'watun mustajaba." Në çdo ditë dhe çdo natë Ramazanit Allahu i lartësuar liron njerëz nga zjarri i xhehenemit. Dhe në çdo ditë dhe çdo natë, domethënë të këtij muaji, Allahu subhanahu wa ta'ala i pranon një lutje besimtarit. Pra ka një lutje që Allahu i lartësuar e pranon. Besimtari në çdo ditë dhe çdo natë Ramazanit ka një lutje që Allahu i lartësuar e pranon. Atëherë këto janë dy mirësi të tjera të këtij muaji. Lirimi nga zjarri i xhehenemit dhe pranimi i lutjes. Në çdo natë, në çdo ditë, në çdo kohë iftari, të këti muaj të bekuar, Allahu i lartësuar liron njerëz nga zjarri i xhehenemit. Po a ka njerëz që nuk lirohen gjatë këti muaj? Ka muslimon që nuk lirohen nga zjarri i xhehenemit gjatë këti muaj? Po ka, se një pjesë e muslimonve, si kurse dihet, për shkak gjunaheve të tyre, kam për të vuajtur dënimi përkohësisht në zjarri i xhehenemit. Atëhere, duhet që ta kryejmë agjërimin siç duhet, duhet që të ruhemi nga gjunahet, duhet që të bëjmë tawbe, në mënyrë që Allahu i lartësuar në këtë muaj të na shpëtojë nga zjarri i xhehenemit. Dihet që çdo vend, çdo njeri ka vendin e tij në xhenet, ka edhe vendin e tij në zjarrin e xhehenemit. Dhe nëse Allahu nuk e shpëton njeriu, nëse nuk e liron njeriu nga zjarri i xhehenemit, ai ka për të përfunduar në zjarrin e xhehenemit, Allahu na ruajt prej tij. Në çdo ditë dhe çdo natë të Ramazanit, Allahu i lartësuar pranon një lutje besimtarit. Prandaj ti bëjmë sa më shumë lutje Allahu subhanahu wa ta'ala. Të ruajmë agjërimin, të ruajmë gojën, të ruajmë etikën e agjëruesit, në mënyrë që të jemi prej atyre që do të lirohemi nga zjarri i xhehenemit. Të jemi prej atyre që Allahu i lartësuar u pranon lutjen, se ka edhe njerëz të cilët bëjnë lutjen në Ramazan, por nuk u pranohet lutja. Dhe arsyeja kush është? Sepse kanë një pengesë të pranimit të lutjes. Mbase ushqimi haram, mbase gjunahet e mëdha, mbase për shkak se ata janë larg nga Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk u pranohet lutja, por në fakt Ramazani është koha e volitshme për pranimin e lutjes. Dhe agjëruesi, sikurse dihet, i pranohet lutja, por mund të ketë ndonjë pengesë. Dhe pak më parë përmenda diçka nga pengesat të cilat mundet që të bëjnë mos i pranohet lutja njeriu tek Allahu subhanahu wa ta'ala. E pra ky hadith ka përmendur disa nga mirësitë e muajit Ramazanit. Duhet përpiqemi që t'i arrijmë këto mirësi të mëdha. Dhe nga fundi i hadithit profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se një thirrës, domethënë një melek, thotë: "O ti që kërkon të bësh punë të mira, eja se kjo është koha, dhe o ti që kërkon të bësh punë të këqija, hiq dorë, se kjo është koha e tëubes dhe jo koha e veprimit të gjunaheve." Muaj Ramazanit është muaj i ibadetit, është muaj i punëve të mira. Kështu që në këtë muaj të përpiqemi të bëjmë sa më shumë punë të mira. Agjërimin e kryejmë, namazin farz ta falim rregullisht, të përpiqemi ta falim namazin farz me xhamat, të këndojmë sa më shumë Kur'an, të bëjmë sa më shumë dhikr, të bëjmë sa më shumë lutje, të japim sadaka, të japim ushqim dhe iftar agjëruesve. Kështu pra të përpiqemi të bëjmë sa më shumë punë të mira. Nga ana tjetër, të ruhemi nga punët e këqija, të bëjmë tawbe nga gjunahet, sepse Ramazani nuk është
është koha e tëubes, e braktisjes së gjunaheve për gjithmonë. Elus Allahun, na I bëjtë dobishme këto që I tregova, Allahu shumë lefet mira, velhamdulillah rabbil alemin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad.